Jam këtu sot për të përgjigjur një kërkese për interpelancë në shfrytëzim abuziv të rregullores dhe të misionit të deputetit pas një serie fletrufesh dhe shkrepjesh në ajër të akuzave dhe fantazive malinje për të vazhduar helmimin e shqiptarëve përmes kanalizimeve të panumërta të botës digitale. E tillë është edhe kërkesa për këtë interpelancë. Burimi i kësaj tjetër telenovele politike të fundverës, që u shfaq paralelisht me atë të ngjarjes Pogradecit, ku një i vrarë u bë mish i grirë për gojën e pangishme të politikës urrëties dhe organizmin ripërtypës të tellallëve të saj, ishte një sinjalizim për një transport mbetjesh të rrezikshme nga Shqipëria drejt Azis. Vetë organizata jo qeveritare ndërkombëtare, cilës i referohet edhe teksti i vajtushëm i kërkesës për interpelancë, shprehet se ka dyshime për mundësinë që një sasi madhrash të nxjera nga procesi i përpunimit industrial në Shqipëri për të transportuar drejt vendeve të Azis janë mbetje të rrezikshme. Pra, dyshime. Asgjë e vërtetuar, asnjë certifikat analizash, asnjë provë e faktuar ende, po deri tani vetëm dyshime. Sidoqoftë, qysh në çastin e sinjalizimit, agjencitë ligjzbatuese i kanë konsideruar këto dyshime jo vetëm me vëmendjen e dur, por edhe me vullnetin për të hetuar në bashkëpunim me organet e specializuara europiane. Dhe ndërkohë që Prokuroria Shqiptare dhe Agjencia Europiane kundër mashtrimit, OLAF, vazhdojnë sot të hetojnë, goja e pangishme e politikës urrëties ka ngritur akuzat dhe ka caktuar fajtorët. Si gjithnjë akuzat janë ekstreme dhe fajtorët janë kriminalët e regjimit imaginar me muan krye që me këtë rast janë vënë në akuzën numër 1315. Duke llogaritur se qyshse ajo gojë shumë tellallshe merret me mua nga dita që hyra në politikë, më është bërë si rregull një akuzë në javë. Unë kam kohë që nuk merrem si mbar me akuzat dhe me tellallët e panumër të gojës hapur sfundmi edhe në formën e një 7 penxhereje në katin e 8. E kam bërë në gjuhë huaja kohët e fundit, kur mbetjet toksike të gojës septike janë eksportuar jashtë, si që ndodhi me programin skifoz të Raj Treshit, po jo vetëm, ku unë nuk dola për të mbrojtur vetën në Itali, po për të mbrojtur nga helmi asaj goje, shqiptarët e Italisë dhe dinjitetin e Shqipërisë. Mjaftohem hera herës me padit në gjykat, ku deri tani goja 7 penxhershe, me gjitha tellallë të zellshëm të saj këtu, janë shpallur shpifës me vendim të formës prerë dhe gjyqet vazhdojnë. Por, duke qënë se këtu këtë rast luhet jo me mua, po me nervat dhe me ndjeshmërinë njerëzore të shqiptarëve, të cilëve tani po u flitet për Shqipërinë si një gropë mbetjesh të rrezikshme, nga ku po dëmtohet dhe shëndeti i Kinës, kam detyrimin që të sjell për publikun disa fakte të thjeshta, pastaj sigurisht vetëm hetimi në vazhdim mund të japë një përgjigje konkrete dhe përfundimtare për këto dy raste të përfolura. E para, a është kryer eksport i mbetjeve të rrezikshme? Sipas dhënave të bëra me dije publikisht, në çdo deklaratë dhe në çdo dokument të paraqitur nga subjektet private
si pjesë e procedurës të eksportit, është shumë e qartë se eksporti i madhrave në fjalë nuk është eksport mbetjesh të rrezikshme. Gjithashtu, praktika doganore e këtyre eksporteve ka të bashkëngjitur certifikatën analizës mallit nga laboratori i një vendi të Bashkimit Evropian, i cili konfirmon deklarimin e subjektit. Në të dyja rastet, atit transportit nga Elbasani drejt Tajlandës përmes Durrësit dhe atit nga Kosova drejt Kinës po përmes Durrësit, madhrat e deklaruara si okside, hidrokside hekuri apo koncentrat zinku janë transportuar nga porti i Durrësit drejt porteve europiane me të gjithë dokumentacionin përkatës përmes linjave kontejnerike ndërkombëtare me një reputacion të padiskutueshëm në botën e transportit dretar, kanë qëndruar dhe janë magazinuar përkohësisht në vendet e Bashkimit Evropian, ku askush nuk i ka penguar. Më pas janë lejuar të vijojnë normalisht itinerarin e tyre. Nga verifikimet e proceseve logjistike të këtyre dy ngarkesave, si edhe të ngarkesat ngjashme të kaluarën, madhra me klasifikim të tillë nuk konsiderohen si mbetje të rrezikshme as në katalogut evropian, mbi të cilat bazohet dhe procedura mjedisore dhe doganore në vendin tonë. E njëjta gjë vlen edhe nga pikpamja e legjislacionit portual dhe të transportit detar. Këto madhra nuk bëjnë pjesë në kategorizimet e parashikuar në kodin ndërkombëtar detar për madhë rrezikshme. Prandaj, normal, si gjithmonë, edhe aludimi për mosveprim të administratës portuale apo asaj detare, në rastin më të mirë është alogjik, ndërsa në rastin më të keq, që fatkeqësisht është dhe ky rast, kemi të bëjmë me një aludim psikopatologjik, i artikuluar fatkeqësisht jo nga institucionet apo organizatat ndërkombëtare, po nga të njëjtat burime ndotëse të Tiranës politike dhe mediatike. Vazhdojmë. Edhe sikur këto madhra të deklaruara të ishin të rrezikshme, transporti i tyre në rrugë detare nuk është asesi i ndaluar as nga legjislacioni kombëtar, as nga i ndërkombëtar. Përkundrazi, mbetjet teknologjike apo industriale transportohen rëndom në rrugë detare në të gjithë rrugën toksor, duke ndjekur procedurat e tyre në anije dhe në porte, në zbatim të kodeve ndërkombëtare detare, të cilat janë të njëjtat edhe në portet shqiptare. Procedura e eksportit të mbetjeve, qofshin të rrezikshme apo qofshin të parrezikshme, bazohet në dispozitat e ligjit për menaxhimin e integruar të mbetjeve, të cilat janë në përputhje me kërkesat dhe parimet e Konventës së Bazelit për kontrollin e lëvizjeve ndërkufitare të mbetjeve të rrezikshme dhe asgjësimin e tyre, ku Shqipëria është antare qysh prej vitit 1999. Autorizimi që lëshohet për eksport të mbetjeve, qofshin ato të parezikshme, apo qofshin ato të rezikshme, ka një afat maksimal një veçar. Në rast se kompania, pas përfundimit të afatit të vlefshmëris, do të kryej eksportet tjera, duhet paraqes një aplikim të ri pranë dikasterit përkatës, në këtë rast aktualisht Ministria e Turizmit dhe Mjedisit. Pra, ndjekja e çdo vije logjike, pa e psikopatologjizuar vijën mendore, të çonë më njëherë në përfundimin se autoritetet shqiptare nuk kanë miratuar në këtë rast asnjë autorizim specifik për eksport mbetjesh të rrezikshme për ngarkesën e dyshuar. Dhe për rjedhoi, pretendimi i rrjedhur me diaren
e gojës së pangishme që nuk pas ka pasur miratim nga Tajlanda dhe kontejnerët e linjës prestigjioze ndërkombëtare që nga nisur nga Shqipëria vjedhurazi pas Berihajt është po aq i qëndrueshëm sa shmundjet e qëndrueshme, shkarkeza likuide e asaj goje. Sepse nuk ka si të ketë miratim nga Tajlanda për ngarkesën në fjalë, kur vetë Shqipëria nuk ka pasur që autorizimi t'japë. Më tutje akoma, çfarë thonë faktet historike? Ngarkesa të deklaruara si tilla janë pranuar rregullisht nga vendet tranzit dhe nga vendet e destinacionit fundor. Më konkretisht është e dokumentuar e zeza në të bardhë se 360 njësi kontejnerike të tilla janë pranuar nga autoritetet doganore të vendeve asiatike në 10 muajt e fundit. Ndërkohë që në 5 vitet e fundit ngarkesa të tilla janë pranuar edhe nga vendet BE-s, Spanja, Franca, Belgjika apo nga vende si Izraeli dhe Turqia. Vlen të theksohet se njëra prej kompanive, aktualisht pjesë e këtij rasti që po hetohet në bashkëpunim me Agjencinë Evropiane kundërmashtrimit, ka eksportuar ngarkesa të tilla drejt Spanjës dhe Turqisë.